Mendimim është ligji i të dhjetave. Ligji i të dhjetave. Toka nuk mund t'i konfiskohet njeriu. Por toka mund t'i jepet me të dhjeta dhe të dhjeta do t'i paguhen atij që nuk shfrytëzon tokën. Kjo është një ligj që kur është krijuar toka, ndoshta një ligj i lashtë i cili se duhet kuptohemi. Ky ligj e mbron tokën nga degradimi. Një tokë që spunohet rrezikon shumë, por një tokë e cila në këto raste gjithmonë është përdor ligjit dhjetave, ai që ka posedua tokën se ka marrë kur në pronësi, por është detyruar t'i japë pronarit një të dhjetën e prodhimit.